Vedem Adi Ahmeti mund më këpende këtu sot. Ky ishte mesazhi që kryeministri Rama i dha kryebashkiakut Erjon Veliaj dhe jo vetëm në ceremoninë e zhvilluar sot ku politikanit shqiptar në Maqedoninë e Veriut Ali Ahmeti u dha titulli qytetar nderi i Tiranës. Kjo ishte hera e parë që Rama dhe Veliaj u pan bashk 3 ditë pasi kryebashkiaku u paraqit në SPAK dhe u pyet për 7 orë nga prokurorët për inceneratorin e Tiranës. Pas daljes nga SPAK, Veliaj tha për gazetarët se shkoi aty në cilësinë e bashkëpunëtorit për të dhënë sqarime në lidhje me inceneratorin dhe se kishte që kishte kërkuar një takim. Po ditën e martë në mbledhjen online të Këshillit Bashkiak të Tiranës, Veliaj akuzoi ashpër mediat, gazetarët dhe analistët kritik me të. Mjafton të shikoj dje emisionet e lajmeve dhe ti kupton që një nga meritat tona më të mëdha është se kemi bashkuar kundër nesh të gjithë llumin. Secili prej analistëve ka kërkuar diçka në Bashkinë e Tiranës. E di ai çka ka kërkuar Ben Reli për atë portalin që nuk i jepet leje në kopshtin zoologjik. E dia i tjetri që ka kërkuar për sondazhe që nuk i bën dhe faturon shifrat pa nevojshme. Dhe kurse duan Kosovë në Shqipëri, e shofin akoma më përbuzje. A i që ka ndërtuar palat në mes blokut e ka shumë kollajt për emision se ky kryetar bashkje nuk e lë më. Se cili prej maskareve që është aty përball ka interesin e vetë. Kini parë, bura nga 55, 60, 65 vjeç, rrinë natën televizionit, sikur janë të peshqira, sikur përshikojnë Pornhub dhe të eksituar se ata pitbullat, shqyen çdo gjë të re që kalon përpara. Më datë 1 maj Veliaj ironizoi sërish opinionistët e televizioneve teksa tha se duke e sharë sulmuar atë mendojnë se mund të kapi ndonjë vila zarf të radhës. Të rrish në studio dhe të bësh pasi e bër luc dhe ke dal nga kazinoja dhe t'japësh mend që në Tiranë s'bëhet as i punë, është shumë kollaj. Nga divani të gjithë janë mjeshtra, tregojnë dhe si qeveriset bota, planeti dhe universi. Pas arrestimeve që SPA kreu ndaj disa drejtorve dhe ish-drejtorve të Bashkisë së Tiranës, kryeministri Rama i doli në krah kryebashkiakut Veliaj. Mendësia e vjetër komuniste fatkeqësisht ende shumë e pranishme në mënyrën e të parit të tjetrit si armiku që duhet shkatëruar, fal trashëgimisë së hidhur në një segment të tërë të politikës e të medias shqiptare të një komunisti fanatik të konvertuar në liderin trushplarës të atij segmenti që nga dita e parë e pluralizmit deri sot na gatosur me thashëtheme kafenesh, mlefe interesa xhinç dhe interesa gjoba xhinç nëpër ekrane e portale që u ngjajnë tabelave të flet rrufeve të komunizmit, prodhon për ditë balte e me çështjet e drejtësisë, tha Rama. Okej, dy ditë pas Erjon Veliaj isha në SPAK, si person që ka dini për çështjen e inceneratorit Tiranës, kryeministri Rama u shfaq në Bashkinë e Tiranës sot me rastin e dhënies së titullit qytetar nderi Ali Ahmeti dhe pat edhe në insertin ton. Edhe doja pikërisht të komentonim këtë së pari, pranin e Ramës sot në bashki, shumë e kam parë si mbështetje, të tjerë e kanë parë si një gjë të rastësishme. Doja kuptoja më tepër se si e kanë parë pranimet e mi në studio. Çipa e fillojmë bashkë? Po, në planin e parë është dukur si një gjë e tillë, mirëpo është kujdesur sot kryeministri që të krijojë një lloj distance vizive, sepse po të ndjekësh publikimin në faqen personale zyrtare të tij të Facebookut, a i ka publikuar një foto me zotin Ali Ahmeti dhe familjarët e ti dhe ka retushuar fotografinë e kryebashkiakut Velia. Në të njëjtën kohë që në rrjete ka qarkulluar fotoa autentike dhe në vetëm në faqen zyrtare të kryeministrit nuk ekziston. Ndërkohë që në fjalën e parë që ju e përcollët edhe në insert, thot që vetëm Ali Ahmeti mund të më sillte sot në Bashkinë e Tiranës. Duket që është një përpjekje, le të themi, e kujdesshme e imazhit politik ose e PR-it për një qëndrim diferencues të kryeministrit ndaj asaj që ka përjeton aktualisht si subjekt politik dhe juridik kryetari i bashkisë zoti Veliaj. Kuptohet jemi në fillesat e një procesi të marrjes në pyetje nën cilësinë e personit në DNI, dhe është herët që ne mund të pretendojmë se do të kemi të bëjmë me një subjekt i cili mund të jetë kompleks. Ajo çka është publikuar në mediume për aferën e zbuluar brenda bashkisë me drejtorët kryesorë të bashkisë, me akuzat që janë përcjellë zyrtarisht nga opozita e vendit,
dhe nga mënyra se si ka funksionuar sistemi i marrëdhënies rrjetit të drejtorëve me bizneset personale apo familjare të tyre, mbetet një nga kazuset, rastet më të bushme në praktikën e administrimit vendor në nën qeverisjen socialiste. Jemi tamam në kapitullin e parë të këtij subjekti. Të gjitha mendësimet, dyshimet e kanë goditur imazhin publik të kryebashkiakut Veliaj. Nuk e di se sa do e ketë aftësinë që të argumentoj këtë gjë dhe të përballet, deri në momentin që ai nuk është një individ i cili i është vënë brenda një procesi juridik, sepse thash që statusi i tij deri tanishëm është i personit të pyetur nën cilësinë e personit në dieni. Personit në dieni. Okej, Murati. Gjithsesi, prania e Ramës ishte apo jo një mesazh në mbështetje të Veliaj? Sesa shumë e kanë komentuar si një mbështetje, për shkak se e mësuar që sa herë që dikush duhet të shkojë në SPAK, largohet nga postet ekzekutive më përpara, distancohet nga postet që ka kryesisht në parti, ndërkohë pati një lloj diference këtë herë. Çka unë besoj që Rama deri tani po mban, le të themi, qendrim të kujdesshëm në këtë pikë, domethënë as po tregon një entuziazëm shumë të madh për ta mbrojtur nga pikpamja e marrë publikut, flas bashkëpunëtorin e tij më të ngushtë, por edhe nuk ka bërë një distancim, po themi, siç ne kemi parë që ai ka bërë në raste të tjera, sidomos me varcin që ka pasur në qeveri, ka shkarkuar më herë dhe madje i ka ulur në rreshtat e fundit edhe në mbledhjen e asamblesë kombëtare, pra është kujdesur që ta jap mesazhin publik. Madje pak ditë më parë dhe jo mbani mend Rama bëri një ese po quaj ose një artikull që një postim në rrjetet sociale ku e mbrojti publikisht qendrimin publik të Erën Veliajt në lidhje me çështën e drejtësinë. Pra nuk është se thua shpërndau një kur tha nuk e heq pikë dhe presje. Po, patjetër. Ai ishte një qendrim publik në mbrojtje të kryebashkiakut në raportin që ka ai me drejtësinë. Pra nuk ishte fjala vjen një status i kryeministrit që të lavdronte punët në Tiranë, punët publike në Tiranë etj etj, gjë që do ishte kuptueshme dhe Rama këtë e ka bërë. Pra në një farë mënyre, unë besoj që fati politik i Ramës është i unifikuar me atë të Veliajt dhe nuk shoh që ka, po themi, pavarësisht mesazheve që japin her pas here për ftojë ose ngacmime, nuk besoj që ka një ndarje serioze mes tyre, sepse lind pyetja pse. Pra nëse Rama do distancohej fjala vjen në mënyrë tërësore nga Erën Veliaj, atëherë deduksioni është që edhe ky, pra, Velia ka ngrënë kumbulla mbrapa shtëpinës së Ramës dhe ky po distancohet, siç ka ndodhur në raste të tjera. Po nëse do të besoja vërtet të, do të besoja që ne kemi kryeministin më të pakorruptuar në Europë, sepse në fund fundit bëhet fjalë për një njerëz i cili ka lënë në duart e drejtësisë bashkëpunëtorin e tij më të ngushtë. Pra, Ilir Beqa është i pandehur nga është në hetim nga SPAK-u, ka qenë një bashkëpunëtor, një mik i ngushtë i Edi Ramës, Arben Ahmetaj, zëvendës kryeministë, gjithashtu Samir Tahiri ka qenë një bashkëpunëtor politik. Gjithashtu, ndërkohë që ne kemi parë që këta kanë rënë prej drejtësisë dhe Edi Rama nuk ka vuajtur, po themi, asnjë reperkusion, ose nuk është ndjerë rrezikuar, në fjalë vend që këta mund ta shesin. Pra nëse ndodh edhe me Erën Veliajt e njëjta gjë, pra që Edi Rama nga pikpamja publike të distancohet nga ai, atëherë unë do të besoja që ne kemi kryeministin më të pakorruptuar në Europë, i cili nuk ka frikë që mund ta shesin bashkëpunëtorët e tij. Unë mendoj që e kundërta është e vërtetë, kjo është një çështje do thoya serioze, çështja e senatorëve të Tiranës, sipas raportimeve të mediave janë mbi 100 milion euro taksa paguzve të kryeqytetit që janë dhënë për këtë incinerator i cili nuk ekziston. Nga ana tjetër, unë kujtoj që hetimi ose procedimi penal është regjistruar në vitin 2020. Sot jemi në vitin 2024, zakonisht kur vjedhet një magazin, pyetet i parë ose i dyti drejtori ose pronari i magazinës, nuk pyetin rojet. Ndërkohë që në rastin konkret, edhe vjet në vitin 2023, kemi parë rreth 15 veta të arrestuar nga SPAK-u për incineratorin e Tiranës, dhe Erën Veliaj nuk ishte marrë ende në pyetje. Pra fakti që bëri zhurm kjo vajtje, kjo thirrje Erën Veliajt në SPAK, ka të bëjë edhe me një lloj perceptimi që ekziston në publik që Erën Veliaj, përveç imunitetit politik, jo de jure, por de facto, ka dhe një lloj imuniteti diplomatik, sepse në fund fundi nëse do të ishim në një vend krejt normal, nuk do të përbënte lajm, edhe nuk do të përbënte asgjë të zakonshme që një kryetar bashkie të thirret në SPAK, në fund fundit si shtatë zotë Qipa, ai është për dieni, që ka dieni, nuk është se është i pandehur. Po fakti që pati kaq vëmendje është sepse është krijuar një lloj perceptimi që SPAK-u e ka në një farë mënyrë atë fushën e veprimit, e ka të kufizuar dhe nuk mund të shkojë te njerëz që për mua kanë imunitet diplomatik, siç është kryetari i bashkisë, kryeministri,
edhe disa pak të tjerë politikanë. Lubonja, i lirë sigurisht për komentuar mesazhet e Ramës, po pyetja që do ju shtrojmë pas është kjo. Duke lidhur edhe me atë që tha Murati, sepse ju shpeshherë keni mbrojtur idenë se SPAK është i kufizuar në hetimin e zyrtarëve të lartë, sidomos këtyre emrave, kryetarit të bashkisë, kryetarit të qeverisë, vendos kryeministrit dhe para pozicioneve më të larta. Por Marto Velia ju thirr në SPAK për inceneratorin e Tiranës, u pyet shtator dhe Velia është numri 2 Partisë Socialiste. Tani SPAK-u nuk është më i kufizuar? Numri 2 i Partisë Socialiste është Klosi në pikpamjen protokollare dhe statutore. Pse është Klosi? Si do të thotë sekretari i përgjithshëm? Velia e konsiderohet si drejtori politik i Tiranës, si. Ja, numri 2 i partisë nuk është. I treti është Çuçi, do me hierarki kështu. Po, me hierarki statutore, ne po flasim tani. Ndjes. Nëse ti je dakord që Klosi i dytë e lëm kështu, dakord. Po kam përshtypjen sepse okay. Ndoshta në politikisht pastaj po e matem me perspektivë politike, Klosi ka më shumë se Velia, kështu që ta shoj. Vazhdoj tani. Patjetër. Shiko, unë gjykoj këtë që mendime kategorike të prera nuk mund t'i japim në fund fare. E çdo kush duhet vërë veten në dyshim, edhe për gjërat që ka thënë edhe gjërat që thotë. Për një arsye dhe shumë të kuptueshme, do thoja unë, se sikur sot unë të kisha privilegjin, po them, ta fantazojmë, që të bëhesha i padukshëm dhe të futesha në zyrat e SPAK-ut dhe të dëgjoja se si merren pyetje Velia, apo, ose qa thonë ata të SPAK-ut me njëri tjetrin, atëre do të isha shumë i qartë, por ne nuk dim që ndodhet, ne ndërtojmë amëndje, dhe hamundjet tona shohen domethënë midis asaj, SPAK-u është me regji nga Rama, është i kufizuar deri diku, ka grupe të ndryshme brenda SPAK-ut, ca janë më të vendosur për të çuar përpara disa gjëra, procese, disa janë më të tërhequr dhe më të kontrolluar nga Rama. Sa është Rama përsëri i lidhur me këta në mënyrë direkte ose indirekte, nuk i dim, do më njënë kuptimin e gjërave, por në kuptimin se këtu ka një pikë pyetje të madhe, ore, që raporti kanë këta, gjithmonë mua më ka intriguar kjo. Flasim me njëri tjetrin si ca pjesë të një bande që thonë, tashi po vjedhim këtë, do vjedhim këtë, apo ka një gjutë ndërmjetëse indirekte, që a i e disë që duhet bëj, ky duhet disë që duhet bëj, ky bënë si kur s'di, a i s'bënë, por ama gjithë shka orkestrohet me fjet padukshme, asë këto nuk i dim shumë qartë. Kështë që prandaj jemi në hamëndje. Dhe këtu duhet ndajmë dy gjëra. Në flasim për atë që e lëshoj Rama Velin, atëhere, kur themi elshoj Rama Velin, do të thotë që SPAK-u është i lidhur me Rama dhe elshoj Rama Velin SPAK-ut, apo vetë Rama duhet ketë frik nga SPAK-u, se nesër mund t'i vijë aty. Sepse SPAK-u është i pavarur. Apo ka në i gjithë mesme, se ka një herë është edhe kjo, a ka në i gjithë mesme, që edhe pa dashje shkon të përfundon atje. Se unë kur është dëgjoj këta që thonë vazhdimisht, dhe sot dhe gjova Blendi Klosin, shiko neve kemi thënë që nuk nërhym të drejtësia, sepse ne kemi dashur që tjetë një drejtësia të pavarur, që të vit e këne, ande e këtej, gati këta si kur thonë, zdo vin këta të ne, po bëma kia ta marin kuraj, o pikrish nga kjo dhe shkojnë dhe ratje. Pra, ka dhe situatat tila, se Falcone thot një fjalë që, kur thot, mafia thot është një fenomen njerëzor, dhe si çdo fenomen njerëzor, ka një fillim, ka dhe një fund. Që kjo është punë mafje, ma mafje shtetërore, asë kam dyshim fare unë. Që këta e dinë se qarë bëjnë, asë kam pikë dyshimi. Që të hash kumë më braba Ramës, zëndës kryeministë e tjera, isë afera e qenatorë, asë kam pikë dyshimi për këtë. Tani është problemi se si vjen fundi kësaj mafje. Valë mund tjetë SPAK-u instrumenti që dashur pa dashur këta, apo sepse janë dhe Amerikanët, apo sepse opinioni është trashur shumë dhe detyrohet.
Domthon, un kategorikisht nuk them gjë, por cili është mesazhi që të derdhi ty nga kjo vajtje? Je optimist, të la indiferent në lidhje me punën e Spakut, jemi duke thënë. Merdi, kjo është lidhja ime. Domthon, kjo që thash tash, që kur vjen nganjëherë fundi, vjen fundi, se si vjen fundi i aventurierit nuk dihet, po vjen fundi. Këta e kanë trashur aq shumë, e kanë shkelur aq shumë. Ajo ngjarja e bashkisë, për mua nuk është problemi që ta shajmë Erjon Velin. E shajmë, e tallin, e bëjmë kështu. Jo, më jo. Ore, ne sot duhet ta kuptojmë Erjon Velin. E kuptoni, se e them këtë e thot Spinoza, këtë mos sha, thot mos malko, mos u qa. Kupto, kupto të ka nësi. Ore, si ka mësi ky brezi i mjaftit, ky njeriu, që është brezi që ne duhet të nasil të një kohë tjetër, është më i degeneruar dhe më i korruptuar në kuptimin e paturpsis në vjedhje, e paturpsis në gënjeshtër, se sa që ishin ata enveristës, si që ngrita e Fatos Nano, se Liberisha duhet ikin se janë komuniste, ishë komuniste, ishte një nga parullat e mjaftit. E mbështetën në dërgëmta, si ka mundësi, se nuk është qështje velie këtu, po që kosha dhe drejtorët janë paka shumë brezi velis, që është këtë brezë më katastrofë farë më? Mua më kujton një gruat të nderuar që tregonte, s'po e them se ku se historinë është pak me njerës të afrë që njofë, që i tha birit, unë thasë të kam lënë në i lekë, tha, po të kam lënë një emër të mirë. Edhe aji i tha, më mirë të kishe lënë në i lekë. E kupton? Ky është brezi, dhe si është formuar ky brezi, është përgjegjësia jonë, aji është fëmija i mund tjetë Erjon Velia, se ju... Këtu janë më tri, janë tri, jo më tri. Këmëton ti? Përgjësia jonë që dollën këta. Si dollën këta monstra, ma? Êshtë pyetja që ngreun. Fare për ta kuptuar, ma. Jo për thëmë që kjo është e keqë, unë jam e mira. Jo mërë fare. Këtu është bërë një shëqëri e tilë. Në këta aspekt, unë gjykoj që, për të këthyt e pyetja juaj, është trashur aqë shumë, sa që edhe ata të Spakut vetë dhe ju djegi në përduar këto gjërë, dhe ka njerëz aty që ndoshta duan të aqojnë, por që të mendoj unë që ata janë të pavarur nga Rama, nga politika, nga gjithë kjo presion, nga diplomacia, më duket e pa ashtu. Do më e vërteta qanë nga një rrugë në mënyrë indirekte dhe drejta qanë rrugë në mënyrë indirekte, gjithë tani kemi pasur idenë që këta të instrumentalizohen, dhe përdojnë, unë vazhdoj të mendoj këtë, kjo dhe jetë një provë shumë e madhe, por normalisht një Spak i pavarur, sot Velia duhet ishte, jo vetëm, mos harroni që, jo vetëm i arrestuar, po duke ju kontroluar pronat, se një diferencë që kanë këta, që shofun, të këta që hetojnë, midis socialistëve dhe këtyre tjerëve, Ilir Meta, Selim Berisha, është pak kontroli i pronave. Kontrolë ku të hynë dhe një shpi. S'ju kanë hyrë këtyre, përveç Arben Ahmetaj që ka trathuar partinë, të tjerëve s'ju kanë hyrë. Shabani të thoshte të shojë, të presim. Kështu që... E di që të dhe thotë që të. Jo, unë e kam thënë këtë, unë jam i vetëmi që jam konsistent në mbështetjen e Spakut dhe që optimizmi cilit gjdo dit konfirmohet. Sepse edhe kjo që i ndodhë i rënvelisë deri në këto moment, në gjdo diskutim që kemi bërktu është mendoje si e pa mundur. Po e pas harap që shfar i ndodhi në fund fare Erjon Velis, shkoj dhe po jep përgjigje për inceneratorët. Inceneratorët tira, nësi mëson që ka një herë. Jemi mëson disa herë të studio. Mos të dramatizojme edhe ne më shumë se që... Atire, unë vazhdoj... Mua këtë procedurë normale dhe i tani. Ne nuk e dim që është folërët i brënda. Nuk e dim, pa tjetër. Po ajo që ka të dhërë tani është lirë dikur që të të kemi grindu këtu, nuk do thiret, nuk ka shkuar hetimi dhe Erjon Velia, kjo është prova që Spaku është i kapur e tjere tjere. Kjo është e jako, jo se ka të dhërën që di, në kuptimin... Nese, nuk kanë si, për të kësirë... Pritë shmëria ose për e gjukimi in, yë në bërë i këtë lajmë, apo jo? Mirë, tani, unë kam gjithë së mërë që presë, do shatë temë dy gjëra, për lidhje me... Nuk do asë pyetje, do të përqishesh vetëm, se pyetje kisha këto. A e bërë i pare gjukimi i në këtë lajmë të madhë? Pare gjukimi i ndaj Spakut, ndaj mëngesës drejtësit? Pare gjukimi i e depurajon Spakun. Pra, të më thënë, padurimi i në, së nuk po them që bëhet qëllimisht, po padurimi i në që pse Spakus po e bënë sot, e dëmëcon
besimin e qytetarëve të SPAK-ut. Dhe këdo që kap SPAK-u, po pse u kap ky? Po janë 99 të tjerë, më kupton? Dhe po pse ka shkuar direkt u? Pse s'ka shkuar në Revelia? Ku shon në Revelia? Po pse s'e arrestoi direkt? Kur ta arrestoi, po pse si mori shtëpinë? Po kur i mori shtëpinë, po pse si mori dhe legët atje? Pra, kjo s'do bëre tjetër. Elshoi Rama apo e arrestoi SPAK-u apo e mori SPAK-u? Tani. Është kjo pyetje kryesore, mos e harro këtë, është e rëndësishme, ha. Shikoj. Se këtë, kjo është pyetja që na ngriti. Un besoj, un besoj që SPAK-u po të mos ishte për ndërkombëtarët, nuk do të ishte duke arrestuar, duke marrë në hetim, duke shkuar kaq lart sa shkon. Unë nuk jam nga ata që besoj që kjo është fuqi e Ramës. Sepse po të ishte, këta për shkakun kanë vjedhur para 8 vitesh. Pra, po të ishte se Rama nuk e dashka korrupsionin, edhe që ka shqetësuar shumë nga vjedhja që bëhet në bashki, mund të kishte kapur që 2016-ën këta, se ndore ka pas. Mund të mos ta kishte kandiduar prapë në Velin. Kështu që në këtë pikë, të thuar që Rama është i ndershëm, dhe kap këta që vjedhë që hanë kumbla mbas shpinës Ramës, mua nuk, unë nuk e besoj. E para, e dyta, unë di një gjë që është provë. Në vitin që kaloi, ka pasur zero kallëzime nga administrata publike. Për Rama ka ngritur një infrastruktur të tërë me zyra antikorupcion brënda administratës, se s'ka qua rast. Ministri për antikorupcion. Edhe ministrin, pastaj që ishte në zëvëndës ministri, është ministri tani, po edhe çdo institucion ka një zyra antikorupcion. Zero raste, pra, Rama është i fundi që do me luftu korupcion në këtë vënd. Kështu që në këtë pikë pa dashje dhe duke thënë që ja reston Rama, kryen bindje sigur Rama nuk e dashka korupcion. Ja, tani, si mendoj unë, si mendoj unë në lidhje me këtë situatë. Pra nëse Revelia do të ishte se mënyra se si ai po sillet dhe kronika që ju treguat, është një lloj vet ekspozimi. Unë në Këshillin Bashkiak kam kërkuar ngritjen e një komisioni hetimor, po mënyra se si ai u soll, s'ka nevojë as për komisionin hetimor, sa ai vet ekspozohet. Pra si do sillet Revelia po të ishte një njerëz i ndershëm? I ndodhi kjo, nuk e dinte. Ai drejtorët e vet kanë vjedhur gjatë gjithë kohës ky skandal asgjë. E para do distancohej nga këta. E dyta do ishte transparencë totale, totale, thjesht për t'treguar që shikoj unë s'kam bërë asgjë sepse s'kam pasur asgjë dorë dhe e treta do duhet merrte masa për të rivendosur besimin e qytetarëve ke bashkia. Shikoj, ne paguajmë çdo muaj dhe pensionisti që merë pensionin më të ullët në Shqipëri paguan të pak të 5-6.000 lek taksa direkte për bashkinë. Bizneset paguajnë pa fund taksa, ne në ashtërritur shmimi ujë, pra ne paguajnë parat të cilat ne nuk e dima do vidhen apo jo, dhe unë jam i bindur që do vidhen pra. Në qofë se Revelia do t'ishte i ndershëm, nuk do ishte i përfshirë në këtë situatë, do ishte sjellë krejtësisht ndryshe. Gjithsesi, pra, mos harroni mënyra se si po sillet. Një sekond, Mënyra se si po sillet. Qoftë me inceneratorin, që vazhdon të jep buxhet, që ndryshon her pas here buxhetin e Tiranës për çuar legët atje. Avantazhi që jepet një inceneratori që është në sekuestro, por edhe me rastin e drejtorëve të vet, të gjitha këto mjaftojnë që nga pikpamja e gjyqit politik për të kuptuar që ky njeri nuk është i pafajshëm. Ky njeri nuk është i ndershëm dhe ky njeri nuk është i distancuar nga drejtorët e vet. Kështu që në këtë pikë unë besoj këtu nga pikpamja politike, këtu gjyqi është bërë. Dhe prandaj ai pastaj del nga ato, del nga shina dhe fillon. Kush është ai gjyqi? Po më votuesi, më qytetari, ata që shohin televizor, jo, ata që ndjekin politik. Jo, mendoj se ky është diskutimi Rama apo jo Rama. Shikoj, unë mendoj që e gjithë organizata e Ramës është organizatë e strukturuar kriminale. Tani unë kështu e besoj. Ju mund të besoni që Rama është i ndershëm dhe do dal nga dal të heqë gjithë qafe këta të pandershme. Po unë besoj që ata vjedhin bashkë. Jo rastisht madje, e kanë strukturuar që të vjedhin Shqipërinë dhe me ato para të vjedhin zgjedhjet dhe pastaj mbas zgjedhjeve të kenë mundësi të vjedhin prapë Shqipërinë. Kjo është struktura se cili ka rolin e vet. Kjo gjë për punën e SPAK-u, këtu ishte zona filla e pyetjes. Jo, kjo është eksakt siç mendoj edhe unë, organizata strukturuar kriminale. Pyetja që ngrihet është pse po i lëshon ky kryetari organizatës antar të organizatës? Po ja kap SPAK-u. Minuta tani unë të lash të arsyetosh. Apo i lëshon? Dhe si po i lëshon dhe sa po i lëshon? Dhe pse po i lëshon? Kjo është analiza. Që po i lëshon se është i ndershëm, ekskludohet, as nuk diskutohet kjo. Abe, e tham dhe e pranojnë gjithë. Atëre, pse duhet t'i lëshoj? Kur dhe ajo që mendoj unë, është kjo që këta kanë guxuar kaq shumë, sepse kanë menduar që janë të paprekshëm, dhe që do preken vetëm këta, kundërshtarët e tyre. Tani këta po preken, dhe po preken organizatë, se kjo është tip e që Ramës, Edi Rama me Erion Velini i ka bërë
ato dëmët më të mëdha e këtij vendi për mendimin tim, sidomos në Tiranë, në gjitha aspektet. Edhe në aspektin moral të shoqërisë, degradimin, blerjen e njerëzve, blerjen e intelektualëve, blerjen e mediave, korrupto pafund, se kjo është një nga dëmet që se kemi diskutuar ai shumë, dëmi domthon morali i shoqërisë, shkatërimi çdo kohezioni social me këtyre, një mungesë meritokracie se mund të jenë drejtor ata për të mos thënë të tjera, gënjeshtrën pafund që na erdhi duke na premtuar zero ndërtime dhe e kam nuk na ka lënë as 1 metër katror pron publike. Janë shumë, më fal, pron publike mirë thash, domthonë kopshte e ajrit. Tani pyetja është, domthonë nuk them prapë se jam një përgjigje të saktë, po që amerikanët po e drejtojnë këtë, po e japin spakut, kur ajo deri diku mund ta besoj. Pse? Sepse shoh që këta mbajtin qëndrim, këta ambasadorët tani, ajo e paca qëndrimin mbajtin ambasadorët, u bë një protestë tek bashkia e Tiranës, ambasadori amerikan, ambasadori anglez, bile çuditëm se janë këta, si janë këta evropianët, i dalin thonë shqetësimi i madh, kupton, për të mbrojtur Erjon Velin. Apo jo? Kamu kemi pikpyetje të mbaja? Jo, me që pyetje, apo jo? Jo, sepse ata thanë që e drejta për të protestuar kundër korrupsionit është legjitime. Tani pse t'ia japim ndërkombëtarët e Erjonit kur nuk i ka? Pra, ishte shumë e qartë. Deklarata e ambasadës amerikane ishte që qytetarët duhet protestojnë kundër korrupsionit. Po jo me dhunë. Po jo me djegje, pa dyshim. Doli sot dhe ambasadori i Bashkimit Evropian. Po dhe? Çfarë tha mbrojtje prap? Mbrojtje nuk e ka mbrojtë më rrugë. Mbrojtje spaku. Të lutem, më pyete? Të të përgjigjem. Jo, unë s'pyeta. Unë thash një apo jo në mënyrë retorike, ndërhyni me njerë ju. Më lini të mbaroj argumentin. A përri pyetjen qëfar tha? Po unë për them, a ti mbaroj njerë unë argumentat se pse ndërkomtarët nuk besoj të këndërkomtarët e teza ti, pas taj ku ndërshtojni. Ka argumenta që ashtë. Ti mbaroj. Unë ambasador të ashtu interpretova të ambasadorve, u shqetsuan për një këllcace që u hodha atje, shifnë se që po bëjnë aty në Amerikë për Palestinën. Për Palestinën, jo për vjedhjet për gjyrat që ndodhin në Amerikë, për Palestinën, qëfes qardhune, nuk shqetsohen ta. Do më dënë, ata duhet kishin ulluritur për atë që ka ndodhin në bashki, qofë se do t'ishin vërtet ashtu në bështetës të spakut, dhe do t'i ulluristin spakut vetë, që pse i evonuar ka i shumë me Velinë. Kështu që unë nuk e besoj këtë tezë. Nuk e besoj, ato duan po të ruen fytyrën e tyre se kanë harxuar parat e taksa paguse për një reformë drejtësi që ju ka dështuar dhe mund t'ju duhet qa fasada, po e quaj, se për ndryshe nuk mund vinte Antony Blinken kui, e thash italisht, këtu, se sa për ka marrë nga Italia, dhe ndërkoj që ka gjitho gjëra për, edhe Departamenti i Shtetit ka bërë raporte për korrupsion në rritje, thot keni një kryeministë të shkëlqyer, ku di une, lider, kësu ashtu. Kthemi të çështje, pra ju thoni, nëse nuk është vektori amerikan që e tërej spaku për para, cili është? E pra, kjo është ashi, ose sa tërheqë dhe deri ku duan të tërheqë. Unë gjykoj, është që është pamjaftueshëm akoma, dhe dyshoj shumë që këtu kemi të bëjmë me fasadën. Pra, fasadë, po funksionon drejtësia, ja se po si po kapen, ky se ka problem që t'i lëshoj, se në fund fare, ky është problemi madhë Shqipëri. Shqipëria është qeverisë u gjithmonë nga njëshi, të tjerët kanë qenë zero, që s'kan pasë rëndësi, a vjen i pari mas njëshit, apo e fundit mas njëshit, është zero. Këta, duke qënë se këtu është njëshi, që komandonë gjithë shka, a komas dimas gjëneve, a ka drejtësia për jo. Se njëshi të djegë, të hedhë, po njëshi lëshon koka, lëshon zero pa fundë, tek ne. Kjo është historia, dhe të lëshë Edi Ramën, pa e pregur fare, ti qoshtë vlajnë që i ka provat të qarta të paktën, të hetohet, ta t'i eqës dhe emrin, kjo së më fletë mua për në i drejtësi që ka fuqi të kontrolojë pushtetin e vërtet, e real që është këtu, përveç të tjerave, nuk janë vetëm këto kokrat, për mua. Oke. Sistemi, jo, ta marojë.
është sistemi që Spaku se ka prekur, e kam thënë dhe vazhdoj ta them. Në qoftë se ka bërë korrupsion Edi Rama, Sali Berisha, Idir Meta, XY, tjerët, këta e kanë bërë me një me oligarkin që kanë rreth rrotull, se atyre ju kanë dhënë tendrat, atyre i kanë dhënë, apo jo? Dhe së fundi po ndodh, po e bëjnë me krimin organizuar, gjithë të pastrim parash që po bëhet, që nuk dalin parat nga bankat. Ma, unë nuk shof që Spaku për para këti mullari të reagoj. Kap në i kokër aty këtu dhe neve knaqim, a, u kap ky, u kap Erjon Velia, ky i keqi, u kap. Sistemi së shprekur. Duhet ishin marrë hetus, hetim. Edhe kur i gjenë Sali Berishës, i gjenë, qa i gjenë? I gjenë një ku ka vjerën, ku ka këtë, apo jo? Apo një bektashi që dhatë bektashin se kanë futë brëndë, sa i vazhdo në tërtona i bektashi. Udonë? Pra, ata si bektashi, shumë më të mëdhej se bektashi, me cilët kanë bërë këta, qa s'kanë bërë, s'janë thirë në erë, s'janë marë. Ata vazhdojnë, ndërtojnë, pasurohen, blejnë toka, shesin toka, bëjnë rolling hillse, bëjnë kudion. Ata janë në spaka, a mund të emu në shka? Në këta aspekt, pra, më thuash mua, të nga gjenjesh me spakun që po vepronë, unë duket se dhe të rrimë shumë kujdes, kodë të aprovojme gjitha të dhe pranoj atë ama, që gjithë se si, kur bëhet ka që rëndë situata, diku do rëshkasi, do qajt, do rjedhja jo e keqja. E para njëshi pa shumë shkurt, për të marrë për të që thëtë Zotë Ljuboja. Njëshi, sa më pak të zerot këtë mbrapa, aqë më shumë zvoglohet. Kështu që të gjitha të zerot që po i heqë Spaku njëshit, po e dopson. Dhe kështu që prandaj unë nuk besoj që Edi Rama është interesuar të arrestoj asë një nga qeta e vetë. E dyta, mos haroni, Edi Rama e bërë kërtar bashkirë e në Velinë. E kështë shumë kolajme, nëse se do nuk e vëfare ka endatë. Pa i kontrolonë ka shumë partinë, sa Erjon Velia mu të thoshtë e nesër mjesë nuk do jesh më ka endatë. Ma di mund të thoshtë e tani, nesër mjesë do jabë është dorheqen. Kështu që të thuar që Rama dhe bi ka gjatë për një që ka ndorë, mendoj që është mos ashorë situanë si që është. E dyta, oligarkia që përmëndi Zotë Ljubonja këtu, janë të pak të në dy oligarkë janë në nëhetim. Cilët janë ata? Po, një e kemi quar ne, për shumë, për Vlora Marinën. Ke oligarkë tjere që ne kemi raportuar dhe në media që janë marë në thirje. Pra, nuk është se nuk po shkon atje. Grupet kriminale, grupet nga më të rezikshmet kriminale, o janë të arrestuar nga Spaku, janë nëhetim nga Spaku, o është konfiskuar pasuria. Kjo është i peteje përdiqme. Për një mafje që, jo vetëm që është 34 vjeçare, po unë besoj që rënjët i ka e sigurimi shtetit para në dhjetës, nuk është kollaj, nuk shmontohet bërë anadhës kjo punë. Oke. Pa dyshim që do doj betejnë e vetë, po është një betejnë që së shbërë për 34 vjetë. Qipa? Kjo është rëndësishme. E para njerë, dojë që të, jo ta atakoj, po thjeshtë kemi një loj qasjeje me Zotin Ljubonja, kur thotë që, këta thotë, janë pjesë e sistemi, ambasadorët. Ambasadorët nuk janë pjesë e sistemit, janë suportus të sistemit. Nuk po kuptojtë. Unë thashtë për sistemin e grabitjes këtu, ambasadorët nga refuzimi që i bërë, unë bërë një ndërrije se bërë një pyetje retorike, si që quajtët, që qëfar tha për ambasadorin e BES? Në mënyrë eksplicite, ambasadori BES sot tha, asë një mos të pengoj drejtësin dhe të ndaljen sulmet ndaj Spakut. E tha në mënyrë të posaqme. Dhe, pjesa tjetër, që kjo do të thotë që është një suportim i hapur, i qartë, e dyta, dy media ose dy organizata mediatike të cila meren me bështetje... Më falë, kushe ka sulmuar Spaku në Erjon Velia? A mund të mbaroj pak? Jo, me që në se the, pra. Po kushe kam... Aktorët politikë, nëse do të të përgjigje, po aktorët politikë... A i bjenë opozitës me tjallë? Jo, nuk e thakë. Të ndalën sulmën nga Spaku, kushe për sulmën Spaku? Jo, e ke gabim. Se sulmën nga Spaku ka pas dhe krye ministri në fjalime publike. Po lema ta një. Si po lema, së të përgjendë ashtë i si e kam. Edhe në protest, për të gjithë e kështë. Për të gjithë e kështë. Edhe në protest, edhe në protest ju përmëndi, vetëm shumë shkurt, edhe në protest ju përmëndi, kishe njëre si Ilira Rimemeti që shkërë duke ndimu policët, kishe dhe këtë grupin Braço Armato që i the flakhetse. Tani ti e me pjesën flakhetse, për nuk të thot që kër ata dalin kundër pjesës flakhetse, janë kundër opozitës. Êshtë gabim kjo.
Pesh gabim t'ja japësh ndërkombëtarët të Erion Velis. Ore, unë po të them sepse s'flasin me që kontrollojnë Spakun, si thua ti. Se nuk i thon Spakut që kjo është organizatë kriminale. Po ku e diti? Ku e diti që nuk i flasin? Ah, do ta marrin vesh më vonë. Po unë besoj që fakti që Spaku po avancon. Po ju më pa, aja s'ke po ta parë. Zoti Lubonja, po ata nuk janë opinioni sinema. Po ç'zo vin televizor. Ata kanë përgjegjësi juridike nëse do të ngrenë një akuzë. Si u bë ka kështu? Po jo, ma jo, a tha ky që e kontrollojnë ndërkombëtarët. Si mund të bëjnë që e kontrollojnë ndërkombëtarët Spakun? Pra Spakun nuk veproni pa varur se s'ka fuqi, siç tha ky, po marr organizmin argumentin e tij. Atëherë, ata shumë mirë, s'ka nevojë, shohin atë emisionin e Raj 3-shit, që s'ka nevojë dhe shkonin thon Spakut. Ore, çfarë bënë ju këtu, man? Shikoni këta agaçe, man. Çfarë bënë si e lini këta agaçe? Në qoftë se është kështu, si sot ky që dhe të gjitha këto arrestime që vendosin mund të jenë produkti i kësaj. Po. Shikon, me gjerta ne kemi parë, ne kemi parë që agaçe është thirrur në Spak. Edhe kemi raportuar. Dhe duhet të jemi korrekt në këtë gjë. Kjo është një e vërtetë. Agaçe. E kemi raportuar thirrjen e agaçit në Spak. Për çfarë është thirrur? Po është raportuar pra për çfarë? Është pyetur pra për vendimet që janë marrë. Po mirë, edhe Velia mund të jetë sekretari përgjithshëm. Edhe Velia mund të jetë pyetur, prit ta shikojmë. Po mirë, pra të po themi dhe ne. Po ti s'mund të bësh pretendën pa e ditur se çfarë ka. Ore, unë thash. Se pa u provuar asgjë. Unë gërë hipotezën dhe të them se këtu s'po hipotezën po diskutojmë. Po hipotezat nuk u zonë njëri të sot Spaku i pavarur. Një hipotezë. Edhe ju thoni ka probleme Spaku, por do t'i rregullojmë vonë. Jo, nuk e themi këtë gjë ne. Po si thua, ne, ka probleme. Jo, raporti që kemi ne dhe problemi që kemi me Spaku është pritmënia jonë. E kemi më të lartë. Dhe ky është problemi. Se ne kemi popularizuar çështjen e Spakut. Sikur Spaku çdo ditë ndriçon nga një dosje, po s'ka mundësi. Vetë nga statistikat zyrtare janë numri dosjeve është më i lartë që ka ekzistuar ndonjëherë. Unë këtë po them, nuk po them se po i bëjmë avokatin Spakut. Dhe e dyta, ka dhe një logikë për në analizën politike. Pse po i lëshon Rama? Kjo është qikë mua më duket pak shumë abuzante. Pse po i lëshon? Jo, unë nuk e kam bilje se i lëshon jo. Pot. Sepse nëse do të shkoj qështë, ja, ka më të bëjmë analizë të ashtë, do në lëshon i të shpre dhe unë. Apo i lëshon, apo jo, e bara. Po këtë gjë s'mund ta thuash pa pasur faktin në dorë ta provosh. Po më pa i bëra analizë se po të kishim faktet do të bëhej. Po jo, pra se nga momenti që ne nuk e dimë, nuk e dimë që në ato 7 orët që ka qëndruar Erion Veli aty brenda. Për çfarë është pyetur? Çfarë fakte është kashuar? Çfarë përgjegjësi i është mbi vendosur cilësisë së tij aty? Ne nuk e dimë këtë gjë. Po mirë. Mesazhet publike pra se ishte. Po si mund të gjejmë rezultat pa pasur këtë? Do se dim. Po unë thashë se ka. Pa pra, ja kjo. Po ama ka pas momente në historinë e politikës me drejtësi shqiptare që është penguar komunikimi me drejtësinë. Sot nuk e kemi më këtë problem. Përkundrazi vetë edhe pretaj aty. Pa pra kjo është një gjë që më thuaj e kundërshton dot këtë gjë? Që? Para Spaku do merresh Erion Velia. Në momentin që të thret Spaku nuk ka diskutim që nuk do shkosh. Dikur nuk ekzistonte kjo gjë. Po edhe ky deri tani, deri nuk shkon. Prit se do kesh akoma. Apo jo. Të paktën mos harro që të gjithë reporterët na njoftojnë që meqense jemi në apo shkoj në, në informacionin. Kam kolekta. Ky sa i kam kolekta. Ky pra, a tha ky apo dy kolegë të disiplinuar tha. Po nuk është ky problemi çfarë thot ai. E rëndësishme është çfarë vërtetohet se çfarë ka thënë aty brenda. Dhe tjetra para 3 ditësh apo sa, nuk e di eksakt ta them. Ai bosi i tia tha që të nxjerrë ujin e zi tha Spaku korrupsionit. Po prapë. Po pra, nuk ka rëndësi çfarë thotë. Do na injorojmë këtë fare? Jo, nuk ka rëndësi çfarë thotë ky. Rëndësi ka. Edhe the, aty erdhi dhe tha, erdhi dhe tha, jo, po se tash i thua që se okay. Dini e kalshuar Rama se i kalshuar, si kalshuar. Vetë se ka në dorë, e ka në dorë, këtë them unë, nuk them atë që po thon ju. Unë them që nuk e ka në dorë. A, do më dhënë është distancuar. Po se ka në dorë, a i mund nështë jetë në regu, pra është të kjo të e kanë betë. Unë të bimje ka. Edhe është tha që e mështeti gjukanë speciale dhe e pësojnë nga gjukanë speciale. Pra nuk se të që fakti që Rama... Po këtë e thash dhe unë, nuk mund vikë. Jo, në kërës për e kundërstoj, jo sepse Rama dhe Veliaj nuk e kritikojnë dhe nuk e atakojnë Spakun, do të thotë që janë bashkëpunëtorë. Ata kanë zgjedhur të mbajnë këtë qendrim publik, sepse edhe mot janë zgjedhur dhe kanë besoj që unë besoj që ata e kanë merakun dhe frikën, sepse pak në zyrtarisht në arështon që edhe Edi Rama është në hetim për çështën me Gonigal, por kur ne vlerësojmë drejtsinë e re dhe Spakun, duhet ta bëjmë ballafaqimin jo me pritshmëritë tona ose me një Shqipëri ideale, por me të kaluar.
Pra, ne do qojmë, drejtësia e kaluar është më e mirë apo është më keq? Vetëm për një javë ose dy javë relativizoni këtë, lutem, sepse me reformën e drejtësi, ju po merrni vetëm spakun. Po thotë pse nuk godet sistemi, zot Lubonja? Mund të pyes çfarë nuk kuptoni me sistemin, se spaku është i programuar që heton dhe merret me çështje konkrete. Dhe vetëm brenda dy javëve ka goditur kryetarin e bashkisë së Imarës e arrestoi për ato lejet ndërtimin në Bregdet, pra që janë sistemi bën me oligarkë. Me çim pyetë? Me drejtorin e përgjithshëm të rrugëve. Pes drejtorët bashkisë të Tiranës. Pra vetëm për një javë ose 10 ditë, bëri këto goditje kaq të mëdha. Tani si mund sistemin, unë besoj që sistemin mund ta ndryshojë atë që nuk kupton ju me sistem, vetëm vota, një rotacion, po nuk mund të bëj prokuroria, mund të bëj politik bëj. Prokuroria merret me dosje konkrete. Ku gjen përgjegjës si çon në gjykatë? Sistemin në Itali. Si mund ta ndryshojë? Sistemin në Itali për shembull, që quhet Tangentopoli, çka ishte sistemi i Tangentopolit? Ishte që partitë mbaheshin nga biznesi, do më dhënë, i jepnin pare për të mbajt partit, që ishte e paligjshme. Edhe pasurojshin ata dhe i nësi mbajt partia. Kjo ishte Tangentopoli. Tangentopoli nuk e ndroj politika, e ndroj drejtësia. Sigurisht, kishte edhe një arsye geopolitike, se ra muri Berlinit, sepse nuk është se nuk dije që ndodhte aty, por e rrëzoj drejtësia me një narrativ. Por nuk e shëroj korupcionin në Italijave. Jo më po u godit një sistem. Matias Maxi Proceso nuk e shkatëroj mafja. Të lutem, ti hymë në nashe? Do më. A ty u rrëzoj... Në presë që po ty spaku do bëj pastrim pra. Do më të amaroj, am ty e dhe si që i mendoj sistemin. Mos më ndërhyn që do fjallë. Kryeministri asaj kohë ishte Kraksi. Kraksi iku në Libi. Apo jo? Po edhe vdicë. Kjo ishte rënje e sistemit politik dhe u krijuar Republika e dytë që e quanin ata. Pra, në këtë kuptim, kur them njëshi unë, sistemi është kontrolohet nga njëshi. Në qovë se ti, për shemull, dhe kam marrë gjithmonë shemullin e Sali Berishës. Po, njëshi është, Berisha është njëshë, nuk mund të themi është tresh, apo jo? Po, prej praja ta shpjegoj unë, po tresh ishte njëshë, a i po akuzohet kur ishte njëshë dhe i thoshin, ke ndryshuar ligjet që të fitoj ky, pra sistemi fillon nga ty që ndron ligjet, e poshte ata që përfitojnë, jeni bashkë, kjo është sistemi, apo jo. Tani këti, nuk i thonë pëse ndryshove ti, pëse i bërë këta investitorë strategjik ti që të fitoj e i, ku di unë, x, y, y, ajo të gjasë, buri jo të gjasë, kësa për jo. Nuk i thot njëri pëse bërë ndryshim të ligjin për... Një po flasin për shkeli ligjin. Kure kanë ndryshu Berisha? Se Berisha kanë ndryshu para 10 vjetës, që i ka se si ju përën mirë që mirë shkeli ligjin. Sistemi pra është, se vetë the organizat kriminale, është organizata kriminale... Po si mund ndërri spako të ligjet që miratojnë në parlamenti? Se përsa ja përgjigje... Organizata kriminale funksionon nga lartë poshtë. Ky është sistemi me vendime politike që meren, me atë që vjedh për të marrë vota, vjedh për të marrë vota dhe merë për të marrë pushtet me fjalë, për të blerë vota dhe merë pushtet për të vjedhur. Ky është sistemi në tërsin e vetë. Ky është sistemi... Unë them që nuk është goditur me elementet e vetë kryesorë që janë. Janë disa fragmente dhe po të shikosh akuzat që janë bërë ndaj tyre, janë shumë fragmentare, nuk godasin këtë loj sistemin, kuptimin e mënyrës e si vepron pushtetin, se si funksionon pushtetin Shqipëri dhe si përjetojnë të gjithë njerëzit nën kontrol në ti. Kjo së është goditur. Në rrasë në bashkisë Tiranë ka të shkontuar pikërish këtë. Në rrasë në bashkisë Tiranës, absolutisht se Arjen Velia është akoma atje. Arrestojt Arjen Velia, mund të themi ajtë qikë. Tani ka hynë skem, më themi. Shiko rrastin e Ministrisë e Energjisë... Të inqeneratorët joje. Po një sekund. Se kjo është tjerë për inqeneratorët. Po një sekund, një sekund. Me sa di unë. Edhe ajo është një skem ku dal nga dal, më kupton, po të shmontohet. Ke drejtorët e ministrisë më të fuqishme në Shqipëri, që është Ministria Energjetikës dhe Transporteve. Janë rësu drejtorët kryesorë. Pra, dal nga dal, çmontohet sistemi. Grupet kriminale që janë shtab elektorale në terren për të vjedh vota, për të intimidu votusët, janë arrestuar grupet kryesore. Pra, kjo është çmontimi sistemi. Tani, nëse ti pret që ato të shkojnë i vim prangat e Ramës në zyrë, kjo do të ndodhë shumë vonë, sepse edhe në vëndet tjera, dhe në Rumani, dhe në Kroaci, dhe në Bulgari, ku do që drejtësia është reformuar, është shumë vështirë të arrestosh atë që është kryeministër në pushtet. E kanë arrestu kur ka rënë nga pushteti, kanë arrestuar del nga dalë, deri sa e kanë dopsuar, ka humë zinë dhe pas ta e kanë arrestuar, për shumë vështirë... Edhe Grevskin e Lantikë. Po pikërish pra, shumë vështirë të arrestosh kura i është ende kryeministër.
Por ndërko po e dobësojnë. Dakor, kjo është një debat që mund të vazhdojë dhe s'është të bini dakord. Po, do e provojmë. Koha do e provojmë, okej. Do doja të shkoj në publicitet, por shumë shkurt, kisha programuar të flisnim pak edhe për një lloj atakimi që i bëri Veliaj analistëve, emisioneve, ndoja të pyesja Çipën më veçantë për këtë gjë. Çipa, po lexoj vetëm ndonjë pasazh se nuk kam kohë ta shikojmë integrale. Mjafton të shikoj di emisionet e kupton se kemi bashkuar bashkë gjithë llumin, secili për analistëve ka kërkuar diçka në Bashkinë e Tiranës, se di ai vetë se çfarë. Shifrat për nevojshme sondazhe, se këtu më pas dihet edhe debati që u bë me patronazhin, njerëzit më të poshtër që Kosova nuk i ka përzënë, nuk qasën Bashkinë e Tiranës. Të rish në studet japësh monta më pas, në dalë tjetër nuk bëhet asnjë punë, pasi e bërë lusë në kazino shkollaj, nga divani janë mjeshta, të regojnë si qeveriset bota. Pra pati një loj për plasje edhe me disa segmentet medias. Po, pyetja që kam është, a është media apo një pjesë e analistëve ndikuar qëndrimet e veta, pra ndoshta ka të drejtë, apo thjesht ishte një mos kalkulim strategjik i mirë nga ana e komunikimit e Veliajit që të hapte një front me median. Mund të jenë të gjitha këto që po thoni ju, qëndrojnë sepse secila prej tyre saj prej këtyre pyetjeve përkon me një qasje apo me një qëndrim. Po s'pari unë personalisht do të distancohesh nga çdo sulmi që vjen nga një protagonist politik, nga çdo kolegu dhe aq më tepër opinionisti. Dhe nëse ekzistojnë pretendimet për kërkesa specifike, për interesa që përfaqësojnë opinionistët apo analistët e tjerë, nuk është momenti që ta bësh këtë akuzë. Sepse duhet ta bësh në momentin që të ndodhë ky shantazhim, ky intimidim, apo kjo kërkesë që vjen nga individët e profesionit tonë. Momenti tanishëm, pozita dhe konteksti në cilin e artikuloj, mendoj politikisht është e gabuar dhe ishtë ndrohet në bumerang, nuk ishtë ndrohet në faktor bështetës, apo kam përshtypjen që mund më shumë e ka përdorur politikisht për arsyen që e interpretuam. Nuk ka arsye pse ta përdorte dhe vazhdonte të sulmet me gazetarët. Politikisht kryetari i bashkisë është sot njëri i sulmuar, por sulmi ka ardhur për shkak të një situate e cila është brenda institucionit që drejton ai. Po, Velia e thotë sulmohem sepse disa njerëzve nuk janë përmbushur. Shikon, nuk ka askush dyshim që kryetari i bashkisë është person që është gjithmonë nën sulmet e grupeve të interesit. Kjo është e di edhe një minoren, nuk jo më ne që urritëm në panele dhe në media. Okej, kjo se përveksojës... Sa i thot, vilje dytë, thot aji, praja pas ka thënë vilën e parë. Të më thënë, kjo është duhet sjaru një, e parë. Ose dim, e dyta. Po aji që thot, praja, e parë, e dyta. Në qofë sa i ka djeni... Nësa i ka djeni, për veprat të tila, sepse në pjesë e manda atyre janë vepre penale. Nëse i ka djeni, është detyruar ligjërisht kryet i kallëzojnë prokurori, jo t'i përdore si formë kërcenimi. Pra, aji inkriminon më të shumë vetën e vetë me këtë, që duhet më shumë si një rëshqitje nervash, një dopsim nervash, dhe një punges pjekurie politike për të përbal me situata krizash politike si që shkjo. Dhe është një krizë i ka ndodhër, sepse spaku i ka hapë petat e lakrorit. Nëse do një përgjeni 3 sekonda, dhe shumë publicitet shumë shkurt. Është që ti thua shfalimderit sa herë që të sinjalizon për në njëgjë. Apo jo? Por raporti që kanë ndërtuar këta, është mbyllja e gojës. Ti shiko si reagoj me Raj Treshin e Dirama. Erion Velia nuk është vetë një kopje e Diramas në këtë drejtim, është stili tia. Në më thonë, të mbyllë gojën dhe të manipuloj mediat dhe jo të ketë respekt për fjallën që të gjonë qofte në 10 gjëra që thotë Fatos Lubonja, që janë gabim, mund të qëndrojnë një dy. Ato dy e t'ja marim. I them falimderit, po mirë. Absolutisht, këta i njërojnë gjitha argumentat, gjithë shka dhe bëjnë demonizimin. Kjo është teknika e vjetër, e Diramës, Kazanë, e tjera, e tjera, skore, dhe Erioni është viktime e atia, është nëzënë si atia. Gjëvarë, rrasisht, para për vitë që intervjisë në ishë presidenti, cili tha një gazetari shumë të njërë, shumë të famshëm në mos më të famshëmit, në Shqipëri, tha, do vi prap vita që ju do vinë dhe paradona ime. Pra, këtu një farë njëre
ka mund të ketë raste që kanë përfituar edhe vetë profesionistë mediatik, kështu që unë nuk do të komentoj marrëdhënien personale të Veliajit me Batonaxhiun, e cila mund të ketë qenë shumë e ngrohtë dhe e shtor kjo sipërbën interes publik, por jam dakord me Endrin që nëse ti flet për zarfa, pastaj e kupton, zarfat i din dy vet, ai që jep dhe ai që merr. Pra nëse kjo ka ndodhur në të kaluarën, atëherë në një farë mënyrë ti edhe vetë inkriminohesh duke thënë këtë gjë. Por si deklarata e qendrimit janë të papranueshme, skandaloze. Publicitet, rikthehemi flasim për përplasjen me Rai 3. Pse u rrëzua interpelanca e Ramës në parlament? Publicitet, rikthehemi.